Qika, unë u bona gati për deti, kapilën e bona edhe çantën. Qika, jena këtu tek The Village, tek Duki Daso për bags and accessories. Edhe e dini që ka të reja për këtë sezon të verës, ka shumë çanta me zbritje dhe accessories që na vynë neve për përditshmëri, festivala apo dasma. E për ma shumë, hajdeni me mu mbrënda i këqyrë me se qka ka të reja. Jena të kjo pjesa e çantave, cilat janë të modeleve të fundit të Duki Daso, edhe kjo çantë e bardhë më ronë sy sa po e pash, pasi që po më shkoj ka me veshje, po juve që bardha, pasi që pas ka ngjyra tjera, të kuqe, ngjyrë zezë, të kremt, krejt ngjyra verore që shkojnë me krejt veshjet tona të përditshme, edhe ato në mbrëmje. Qika, e neve pa dyshim zbritjet na u donë gjatë verës, te kjo pjesë e Duki Daso pas ka zbritje të çantave, të çmimeve, edhe kjo ndërto që në ka me një super zbritje, ka kanë 35,99 euro, ndërkohë që tashmë na me marrë me 15 euro. E ndërkohë që zbritje ka edhe për këto çanta tjera me ngjyra të tjera. Qika, unë u bona gati për deti, kapilën e bona edhe çantën, ndërkohë që edhe juve ju kam mbet me ardhë për me ble çanta dhe kapila për deti, cilat janë në dispozicion krejt këto që po i shini, me ngjyra të ndryshme edhe sa ma verore. E neve qikave pa dyshim që na u duhet një valigje për tesha edhe një valigje për make-up kur të shkojnë në deti, edhe këto mundin me i gjetë, pra me një çmim shumë të volitshëm. Kjo çanta për kozmetik që ka vetëm 15 euro, e cila ndërkohë që i ka dhe të bashkangjitur koferin tjetër, e cila është me çmim tjetër, edhe shumë çmime të arsyeshme, ngjyrat shumë verore, cilat ja vlen me i pas pa dyshim. Qika, na pedina që ka u bo tash virale për festivale dhe për dete, edhe këto mundi me i gjetë, janë shumë të bukura edhe me çmime shumë të arsyeshme. E jo që përveç keni me shku në pushime edhe keni darsma, ju a kisha sugjeru krejt këto lloje të aksesorjeve tek Duki Daso i gjeni me super zbritje, e cilat janë shumë të bukura. Keni pra gold, ko silver, edhe mund me i gjetë se qka jo do juve zemra. E na herë kur pritojna me i moj çantat në dorë e veç dojna kuletën, i keni këto kuletat praktike, cilat janë shumë të mira dhe të përshtatshme me një material shumë unik, edhe ja vlen me ardhë me i këqyrë edhe me i bli, pse jo. E jo që jeni maraklike të shallave kështu si korone, qoftë për deti, qoftë për festivale që që ceka, mundi me i gjithë këto, të cilat janë këto tek Duki Daso, ka ngjyra të ndryshme edhe verore. Mu më ronë sy kjo që kom vnut, ama pas ka për zgjedhje sa dush. E çanta për dasma, sa ma elegante, këto mundi me gjithë edhe për gra, për nuse, edhe për qika të reja, të cilat janë shumë të bukura edhe me ngjyra të ndryshme. Çantën e gjeta për sonte, ama më do të me kombinu pa tjetër me një rrëp, edhe është kjo zgjedhja, do më thonë materiali ka i njëjtë edhe ngjyra perfekte. Tek Duki Daso ka zgjedhje edhe për meshkuj, nuk ju kemi lonë edhe juve anash, ka kuleta, të fillu prej kuletave ka edhe çanta për laptop, qoftë për zyre apo ndonjë kënd që keni me shku, ka çanta të ndryshme, çanta të shpinës, cilat mundi me ardhë dhe me këqyrë, pse jo edhe me i ble.